kërkon teknologjinë e fundit? Me Vodafone Flex është e thjeshtë. Smartphone i preferuar, me këste, me 0% interes dhe kohëzgjatjen që zgjedh ti, duke e kombinuar me planin tarifor që të përshtatet. Të presim në dyqanet Vodafone për ofertat më të mira të fundvitit. Me Vodafone Flex ja vlen. Këtë dimër, një portofol i rëndësishëm zhduket sërish. Kërkojmë që të gjithë të bashkëpunojnë në gjetjen e portofolit. Një revolucion që nisi nga zhdukja e tij. Postime, dyshime të thella, një ofertë që gjithkush e refuzoi. 500.000 lek në këmbim të dokumentave në portofol. Një zonjë që sheh shumë, s'pa gjë. Nuk shef asgjë? Kam lajme. Një takim misterioz. Tre dëshmitarë zgjodhën të heshtin. Kush, çfarë, ku, kur, pse. Për pak sekonda do ta kuptonit se portofoli mbetet histori. Portofoli është në telefonin tënd. Instalo kartën tënde Credins Mastercard në iPhone dhe thuaj mirupafshim portofol. Want to get more done with one sheet? Grab Bounty. While ordinary brands can't hold up, one sheet of Bounty keeps working even when wet. Can your paper towel do all that? Bounty, the quicker picker upper. Oh, Cole's mom. Do you think my mom will like this cozy throw? Oh, she'll love it for snuggling with her family, for hiding from her family. She can eat popcorn all alone in a closed room with locked doors. She's gonna love it. Great. I'm gonna grab a couple too. Dixan. Kur veprat e mira lënë njolla të vështira, është koha të japësh më të mirën me xhelin Dixan. Heqje e fuqishme e njollave dhe freski higjienike për lavatriçen, për pastërti të përsosur. Dixan, ti gjithmonë jep më të mirën. Mbajeni larg nga fëmijët, është pastërti e thellë, është Dixan.